Këngëtëng, unë jam Adri Rëgasi. Unë jam Iliriana Sadriu. Dytë jemi këngëtar. Jemi prej komunës Ferizajit. Jemi bashkë se 13 vjetë. Se në ndo, s'kena më ndo asë në Big Brother. Asë në Big Brother, s'kena më ndo. Edhe me shkur me efti sa për me him Big Brother, unë e kesh një qëtëtorë ma shumë për me vazhdu. A të binda onë ty, a të mu. Onë e ty. Kër të në kërkoni në Google, kanë me dojnë veç dy jula. A në YouTube, kam u kanë kongët e tona, po gjithë qysh do në mengu remixin e fundit, kur stën dhe dje më nxhesi në ta të mërdin, ti vesh në firma e mësove dashurin. Strategia jonë për me fitu Big Brother, mbetet me po. Sekret. Amo për me fitu, këna hi. Gjithë.